can fly. Je shumë e lezetshme, butrin tim e reagon pasi Benjada e shqiptoi emrin e gabuar. Modelja një shqiptare Benjada Jakit që është një prej personazheve më të komentuar aktualisht, që nga hyrja në spektaklin Big Brother VIP, modelja ka bërë për vete publikun edhe për shkak të pozitivitetit që reflekton. Madi Benjada përqiet edhe nga vetë banorët e shtëpisë së famshme, dhe kjo edhe për mënyrën se si e flet gjuhën shqipe duke e përzier me italishten, pasi ajo është rritur dhe ka jetuar prej vitesh në Itali. Së fundmi, gjatë një diskutimi, modelja ka shqiptuar gabimisht emrin e këngëtarit nga Kosova, Butrin Dimeri, duke bërë që ky i fundit të reagoj përmes një Insta story. Më pas në llogarinë zyrtare të Benjadës është bërë një shkrim me të cilën ajo i kërkon falje këngëtarit. Ja çfarë i ka shkruar: Butrin Dimeri, pa dashur, po më në fund e gjeta emrin tënd të bukur. Duke i kërkuar falje, postimi duket se ka arritur edhe në veshët e Butrintit, i cili e ka shpërndar të njëjtin postim duke shkruar: je shumë e lezetshme. Ndryshe, këngëtari shumë shpejt pritet të publikoj projektin e ri që e ka premtuar. Një lajm vjen edhe nga Flori Mumajesi, që i ka bërë një kërkesë zonjës Eni për t'u parë në gjyq. Këngëtari Flori Mumajesi dhe Angelina disa kohë më parë publikuan videoklipin e tyre që përmban dy këngë, Anash dhe Doja. Këto dy projekte muzikore janë pëlqyer nga të gjithë, madje një mbështetje të madhe kanë marrë edhe nga personazhet e njohur. Ishte edhe juristja Enis Çobani, që e ka publikuar në Insta story një foto nga shihemi në gjyq dhe ka shoqëruar me këngën Anash. Flori e ka ripostuar në profilin e tij, duke u shprehur me një kërkesë të veçantë dhe plot humor për Enin: Po, shihemi në gjyq, po mund të zonja Eni një seancë ndërmjetësimi me gjumin, dua unë, ka shkruar ai krahas fotos. Ndërka që ishte edhe Angelina pak ditë më parë që i bëri një dedikim tepër të bukur Florit, pasi kënga ndërmjet tyre erdhi në 29 vjetorin e saj. Nuk mund të merr një adhuratë më të bukur për ditëlindje. Faleminderit Flori Mumajesi që më ka dhënë pjesë të shpirtit tënd në këto dy këngë që ne i duam kaq shumë, ka shkruar ajo për këngëtarin.